Faleminderit për mesazhet, për mbështetje, për gjithçka. Ke fundit, unë jam lideri më i votuar në Republikën e Kosovës tash në një dekadë dhe fitosi 6 përzgjedhje të një pasnjëshme. Prandaj, roli i unifikuesit përcaktuar nga legitimiteti qytetar e jo nga ndonjë primes e caktuar politike. Kështu që unë me kënaqësi më të madhe, me përgjegjësinë më të lartë, do ju shërbej të gjithë dhe do të tërgoj vullnetin më të mirë për të bashkunuar me të gjithë edhe partitë politike dhe çdo segment të shoqërisë kosovare. Qeveria e Republikës së Kosovës ka marrë qendrimet e veta, ne i dhëmë mbështetje të plotë të sistemit të drejtësisë ndërkombëtare, i dhëmë mbështetje të plotë një bashkëpunimi të avancuar, prandaj ne kemi kryer vendimet tona, kemi dhëmë mbështetje të plotë dhe mendoj që gjithçka do jetë sipas agjendës së planifikuar dhe kornizës së punës.